4 vjet pas librit kundër reforma, ku u shpreh skeptik përfitoren e Tiranës në zgjedhjet e përgjithshme të 23 qershorit, administratori i Universitetit Evropian të Tiranës Henri Çili vjen me një botim të ri. Vonesa shqiptare është libri i ri i cili trajton sërish fitoren e Tiranës, por kësaj radhe 4 vjet më vonë, dhe me një ese ku shpjegohet kursi reformisti, kryeministit Rama dhe bërjen e këtyre reformave elektorale. Një populist par excellence, edhe komunikator dhe propagandist siç ishte Edi Rama, fitoi me një program shumë regresiv në vitin 2013. Fatmirësisht, realiteti ose përballja me realitetin e vërtet të qeverisjes së vendit bëri që Edi Rama, në gjykimin tim, gjithmonë të përmbyste kurs ose të ndronte plotësisht kurs. Sot ne kemi një moment të ri politik me shumë ngjarje komplekse dhe nuk duhet të zgjatem, por të paktën kemi dy rezultate. Kemi zhvendosjet Partisë Socialiste të Shqipërisë nga aksi socialdemokracisë klasike në shinat e rrugës së tretë, dhe mbi të gjitha kemi një kundër mendim ose një kundër rrym që po bëhet gjithnjë më fuqishme e aplikuar dhe në masa konkrete, e cila po flet për rikthimin e ideve liberale për shtetin e vogël, për shkurtime të administratës, për shkurtime të procedurave, për çlirim të ekonomisë, për ulje të taksave. Henri Çili sjell një kërkim të ri social-politik në librin Vonesa Shqiptare, në të cilin përpiqet të kthejë të kuptuarit e tij në një perspektivë orientuese më të mirë për të gjithë.